Apo sheh oj qeveri qysh na vrave në liri. Pash kri plumb na vrat lirin, vrat atdhe dashurin. I vrat zemrat e rinis veç për hir të pasuris. Pa dallim asnjë parti ju veç dhe i keni mungi. Apo shihni ça po ndodh askund tjetër veç Kosovë. Prindi ik me fmijt e vet se mo shpresë nuk i ka mbet. Po dhe nona që lindin mal e kur shpresa nuk ju ndal. Tash liri i rroku fmijt veç nga ju ju dasht me ik. E luftari që luftoi e kur vendi nuk e lëshoi. Për këtë vend rrezikoi jetën, erdh pushtet e ja kput shpresën. Luftëtari i lirisë tash i ra në dorë Serbisë. Se në Kosovë drejtësi nuk pa, ju se mur pushkën për vlla. Po qysh nxonësi me ju braktis, shkon në shkollë mu hallashtis. Është rrezik zemra me i kris kur i ngjitë dryni shpis. Apo shihni prijës të popullit ku e mësuet këtë shkollë të kubit. Gjithçka ju me uzurpue, vetëm ju për me jetue.